Arrest me burg pa afat është masa e sigurisë e caktuar ndaj 21 vjeçarit nga gjykata e Lezhës, pasi dyshohet se në bashkëpunim me dy persona të tjerë do të kryente vrasje. Mateo Dashi nga fshati Gurës i Kurbinit doli këtë të shtunë përpara gjykatës, ndërsa seanca u mbajt me dyert të mbyllura. 21 vjeçari mësohet të ketë mohuar akuzat e ngritura ndaj tij për veprat penale, sigurimi i kushteve dhe mjeteve materiale për të kryer vrasje, kryer në bashkëpunim dhe prodhim dhe mbajtje paleje të armëve dhe municionit luftarak. 21 vjeçari Mateo Dashi u arrestua në kuadër të operacionit policor të koduar sundimi i ligjit. Pak ditë më parë në vendin e quajtur kryqëzimi i fushkuqes Kurbin, shërbimet e komisariatit të policisë Kurbin dhe forcat e sigurisë kombëtare i kanë bërë shenjë ndalimi automjetit, me të cilin dyshohet se po qarkullonte shtetasi që do të kryente vrasje. Drejtuesi automjetit shtetasi Orgest Mehi, apo ka parë shërbimet e policisë, ka arritur shpejtësinë duke rrezikuar jetën e punonjësve të policisë dhe në fshatin Gurës ka braktisur automjetin dhe duke përfituar nga errësira është larguar me shpejtësi. Gjatë kontrollit në automjet, efektivët e policisë gjetën një armë zjarri tip sniper me precision të lartë, me një krerë me fishek në të dhe një çantë me fishek të tjerë për këtë armë. Në vijim të veprimeve hetimore për këtë rast, u vu në pranë nga shtetasi Mateo Dashi, 21 vjeç, panues në fshatin Gurës Kurbin, si dhe u shpall në kërkim shtetasi John Martinaj, 30 vjeç, panues në fushkuqe Kurbin, të dyshuar si bashkëpunëtor të shtetasit Orgest Mehi, 23 vjeç, panues në fshatin Gurës në Kurbin.